Jemi rikthyer sërish në studio, tashmë do të flasim për situatën në Maqedoninë e Veriut. Ditën e djeshme Zoran Zaev arriti të mbientonte një votë besimi në parlament, por kjo është vetëm një nga pak ngjarje që kanë ndodhur ditët e fundit në Maqedoninë e Veriut. Nga një anë, shqiptarët kanë dalë në protesta pak ditë më parë në Shkup, por po ashtu është dhe situata pandemike, vështirësitë ekonomike, dhe për të folur për gjitha këto, un kam kënaqësinë të kemi një lidhje Skype, Blerton Zenelin, aktivist i shoqërisë civile, ekspert i ekonomisë ndërkombëtare. Blerton, mirëmëngjes. Mirëmëngjesit timi, mirëmëngjesit Tirana. Mirëmëngjesit të tova. Blerton, uroj t'jesh mirë. Me situatën e pandemisë, si po paraqitet situata në Maqedoninë e Veriut? Më së shumti në qytete ku ka më shumë shqiptar, aty na intereson, për të qenë sinqert. Situata me pandeminë do të mendoj është mjaft e ngjashme si në shumicën e qyteteve të Ballkanit, edhe veçanërisht shumë ngjajshëm me situatën në Shqipëri dhe në Kosovë. Gjithsesi, mendoj që menaxhimi dhe masat cilat janë marrë për menaxhim të situatës gjithsesi dallojnë. Mendoj në Maqedoni për momentin ka masa më të vogla ose më të limituara për dalimin e shpërndarjes. Kur thënë më të vogla, çfarë nuk kuptojmë Blerton? Sepse ne kemi këto kufizimet 8-6, e di, maskat me detyrim. Po këtu do të thënë në Maqedoni të vetmet kufizime për momentin janë mbyllje lokaleve deri në orën 9 mbrëmjes. Do të thënë pas orës 9 mbrëmjes nuk kemi funksionim të lokaleve në publike, po ashtu kemi vendosje detyrueshme të përdorimit maskave në vende publike edhe në vende ku grumbullohen shumë njerëz. Rison, ka një dallim mes trajtimit, le të themi, shëndetësor në qytetet shqiptare, themi Tetov, Kumanov, Gostivar, zona ku ka shumicë shqiptare krahasuar me zonën ku ka shumicë maqedonase? Do të thënë nga informacionet që kam, mendoj që është një qasje njëjtë në gjitha qytetet, gjithsesi, duke pasur parasysh që Shkupi mbetet qendër e menaxhimit të situatës, do të thënë rastet më të lehta trajtohen në qendrat spitalore në gjitha qytetet, si në ato me shumicë shqiptare dhe ato me shumicë kosovare. Në të njëjtën kohë rastet më të komplikuara trajtohen nga qendra klinike universitare në Shkup. Blerton, kalojmë pak te situata ngjarje më fundit kur ne po diskutonim dje bash për të realizuar këtë lidhje, nuk e dinim atë çfarë ndodhte më mbrapa, dhe në fakt doli diku nga dreka, nga Bazitia, votbesimi i qeverisë kërkuar nga Zoran Zaev. Pse erdhi kjo, nëse mund ta shpjegosh pak më thjesht? Pse erdhi kjo dhe çfarë sjell kjo të re tashmë në politikë? Okej, Zaev u konfirmua, ai do vijojë të jetë qeveria e tij padyshim, por pse ishte ky votbesim në këtë moment dhe nëse ndryshon diçka? Së pari, mendoj që ardhja deri tek votbesimi i qeverisë është rezultati disa ngjarjeve të ndryshme. Pikë së pari duhet kemi parasysh se për momentin është në proces zhvillimi të regjistrimit të popullsisë. Në të njëjtën kohë nuk është gjetur një përkrahje e përgjithshme nga partia maqedonase në opozitë. VMRO DPMNE, me atë emrin e çuditshëm. VMRO DPMNE nuk janë në përkrahje të procesit regjistrimit për rezerva ndryshme të cilat ato i kanë. Ka të bëjë me shqiptarët kjo? Se pyetje që bëjmë natyrisht. Ka të bëjë kjo me numrin e shqiptarëve që mund dalin në fund të këtij regjistrimi? I druhen? Po, realisht motivet e brendshme të partisë maqedonase në opozitë nuk janë të drejtuara drejt për drejt kundër shqiptarëve, po mbi të gjitha ky mos pajtim për regjistrimin e popullsisë lën vend edhe për dyshime të tilla. Në anën tjetër kemi edhe procese të tjera, siç janë zhvillimet në partnerë të koalicionit. Siç dim, qeveria për momentin përbëhet edhe nga disa parti shqiptare, mes tjera është Bashkimi Demokratik për Integrim, Lëvizja Besa dhe Partia Demokratike Shqiptare, për shkak edhe të lëvizjeve të brendshme brenda Bashkimit Demokratik për Integrim. Mendoj që kryeministri Zaev ka parë të arsyeshme që të kërkoj dhe njëherë votbesimin nga përfaqësues të gjitha partive të koalicionit, me rast të njëjtën edhe arriti, edhe tani mendoj që ka edhe një përkraje përgjithshme ose një rilegjitimitet për ushtrimin e funksionit të ekzekutivit, edhe për regjistrimin e popullsisë, por edhe për pyetjet tjera të cilat janë me rëndësi. Mos harojmë
Maqedonia e Veriut për momentin është në proces të negocimit me Bullgari për zgjidhje të mosmarrëveshjes. Dhe mendoj një lëvizje e tillë e rilegjitimon shumicën qeveritare ose bashkëvendore. Rëndon, dalim pak të kjo pjesa e regjistrimit të popullsisë, është gjithmonë interesante. Ne kemi folur edhe bashkë ka pasur procese zgjedhore në Maqedoninë e Veriut, që është madje edhe rasti më flagrant ishte ai referendumit ku kërkoheshte 50% e listave, po listat në fakt ka shumë probleme listat në Maqedoni, numri i qytetarëve pasi ka vite që nuk bëhet një regjistrim mos gaboj. Kur është bërë i fundit? I fundit do të thonë llogaritë diku në vitin 2002. 2002, pra nga 2002-shin deri në 2021-shin. Sa mendojnë shqiptarët, kur them shqiptarët, flasin parti politike, por edhe shqiptarët në gjithë Maqedoninë e Veriut, sa mendojnë që është numri i shqiptarëve? Ne kemi thënë ato shifrën standarde 20%, por unë jam i bindur që jemi shumë më shumë. Njëtën bindje ndaj dhe unë, por gjithë se si mendoj që disa faktorë do ndikojnë edhe në procesin e regjistrimit, mes tjera është emigrimi masif i shqiptarëve, sidomos në vitet e fundit, i cila është një do kisha më fatkeqësi. Për këtë shkak mendoj që procesi i regjistrimit ka qenë gjithsesi i domosdoshëm. Ka pasur një tentativë për regjistrim gjatë qeverisjes kaluar, diku vitet 2010-2012, i cili ka dështuar për shkak të mungesës vullnetit zgjidhje të përkalit të disa problemeve që kanë shpaku. Dhe si rezultat tani së fundmi është një tentativë më serioze, e cila besoj nëse realizohet vetëm këta parametrave do të nxjerrë kompozimin etnik të shtetit. Kuptoj. Me që jemi tek kompozimi etnik, Ballkani është rajon që në gjithë me dimësi është, por padyshim shqiptarët janë një forcë e madhe. Tani më duhet të pyes si për fushën tënde studimit, ekonominë. Sa kanë shfrytzuar shqiptarët faktin që janë shumë në rajon dhe çfarë duhet bëjmë ne më shumë për të bashkëpunuar me njëri tjetrin në aspektin ekonomik. Albin Kurti dihet në Tiranë, erdhi për fushat, por padyshim tha një tezë që bën sens që ne duhet bashkojmë tregjet, sepse për shembull patatja e Kosovës duhet vit shitet në Shqipëri dhe agrumet e Shqipërisë shkojnë në Kosovë, po ashtu një të gjë në Maqedoninë e Veriut. Sa është bërë në këtë drejtim? Po mendoj dy nga barierat kryesore që janë në zhvillimin e tregtisë, si që janë barierat birokratike edhe barierat kulturore. Tek e para kemi ngjecje, tek e dyta mendoj që jemi shumë mirë, edhe për shkak se nuk bëjmë progres tek e para, na pamundsohet edhe realizimi i potencialit të rëndësishëm për zhvillim të bashkëpunimit tregtar. Mendoj që shqiptarët gjithandej në Ballkan, si në Shqipëri, si në Maqedoninë e Veriut, në Kosovë, në Malbici, Preshev, po ashtu edhe në Çamëris, ka potencial të marrë. Sa bukur, më pëlqeu shumë kjo pjesa edhe Çamëris, shumë shpesh e harrojmë Çamërin. Kemi potencial të madh të zhvillim të bashkëpunimit ekonomik. Sot kemi ndërmarrje të cilat operojnë shumë suksesshëm jo vetëm vendet përkatëse, por edhe eksportojnë dhe bashkëpunojnë me kompani prestigjioze mondiale. Dhe mendoj pse jo këto kompani kanë edhe një treg më të zgjeruar mes tyre shteteve, por fatkeqësisht deri më tani shumë nga marrëveshjet e arritura kanë mbetur në letër. Edhe nuk kemi realizim të lehtësimit të proceseve për bashkëpunim tregtar. Në këtë rrjedhoj mendoj që pikëspari duhet realizuar marrëveshjet e arritura dhe më tek të zhvillohen edhe marrëveshjet tjera që do të lehtësojnë edhe stimulojnë bashkëpunimin ekonomik, e cila do të rezultonte edhe në rritje standardit jetësor, por edhe në rritje të suksesit të kompanive shqiptare në rajon. Në fakt, Berton, ne realisht kemi shumë gjëra që në bashkojnë, shumë gjëra që në bashkojnë se ato që në ndajnë. Kështu që duhet t'i shfrytëzojmë gjithë mundësit që të bëjmë më të mirët për shqiptarët, besoj. Paktën, kjo gjë është me theksuar mes Shqipërisë dhe Kosovës dhe nuk e di pse, nuk është aqë theksuar mes shqiptarëve në Shqipëri dhe shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut. Mendoj... Nëse kam gabim, më kundërshto, nuk...
Jo, mendoj se gjithsesi deri më tani ka pasur një vullnet më të madh për bashkëpunim me Kosovën, por mendoj që nuk mungon edhe dëshira ose vullneti politik për bashkëpunim me Qeverinë e Veriut. Përkundrazi, mendoj që sidomos në vitet e fundit është hapur edhe potenciali më madh për bashkëpunim ekonomik, por edhe vullneti politik për të realizuar njëjtë. Kështu që mendoj që gjithsesi edhe Shqipëria është në prag të zgjedhjeve, edhe vizioni i qeverisë së re duhet mbi të gjitha të përfshijë si prioritet edhe bashkëpunimin rajonal të shqiptarëve dhe me theks veçan në... Kemi mini Schengeni më blerton, mos harroj mini Schengeni. Mini Schengeni është koncept i ri, është koncept ekzistues. Mendoj që në asnjë mënyrë nuk e zëvendëson aspiratën për të futur në Bashkimin Evropian, as në aspektin tregtar ekonomik, as në aspektin politik. Mini Schengeni paraqet një potencial për zjerim të tregut për gjitha kompanitë në Ballkan, por duhet shifet edhe me një kujdes të veçantë për shkak të disbalanceve në potencialin tregtar të shteteve ndryshme në Ballkan, por edhe të paradigmeve kulturore dhe etike, cilat nuk lejojnë krijimin e një tregu homogjen. Okej, do duhet shumë më shumë. Jam shumë dakord në të pikë që do duhet bëhet shumë më shumë. Mos pari nga vetë, sepse politika atë punë ka, domethënë, janë zhvilluar pafund tjetri shumë mirë, janë zhvilluar pafund mbledhje ndërqeveritare mes Shqipërisë e Maqedonisë Veriut dhe Shqipërisë e Kosovës, dhe më shumë janë prodhuar shkresa në letër se sa veprime konkrete. Por duke qëndruar prapë te fusha jote e ekonomisë, Blerton, tutem më trego pak si është gjendja ekonomike e shqiptarëve, se kjo na intereson më së shumti, edhe pse jemi vënë fshinja me Maqedoninë e Veriut, por na intereson shqiptarët. Nga pandemia, sa të goditur ka qenë shqiptarët, bizneset e shqiptarëve, individët shqiptarë thjesht, sa shumë ka ndikuar kjo pandemi në xhepat e tyre? Mendoj efekti i pandemisë në përgjithësi në Maqedoninë e Veriut, po veçantërisht edhe të shqiptarët, ka qenë mjaft i madh për arsye të ndryshme. Së pari, ekonomia është goditur rëndë si në gjithë botën, edhe veçanërisht si në shtetet e rajonit. Së dyti, shqiptarët e Maqedonisë kanë një... Së veriut, Blerton, se fshinjë ta një gorë do na korrigjoj me njëherë, se nuk, i shikoj me luftë të gjëra. Po të shqipë. Gjithsesi, mendoj që shqiptarët kanë një temi varësi të stabilitetit ekonomik i cili varet nga remitencat ose të hyrat nga jashtë, por edhe nga ardhja e bashkëkombasëve, bashkëqytetarëve cilët jetojnë në shtetet Evropës Perëndimore apo në shtetet bashkuara të Amerikës, të cilët fatkeqësisht në këtë vit si rezultati pandemisë nuk kanë pasur mundësi që t'i kalojnë pushimet në vendlindje, edhe mendoj kjo ka dhënë një efekt i cili në këtë rast ndjehet në këtë kuartal të matjeve makroekonomike, dhe si rezultati kësaj shohim që një pjesë e madhe bizneseve të vogla dhe të mesme janë duke pasur probleme serioze financiare, kemi shumë të pusuar cilat kanë mbetur pa punë dhe njëtë në fërë. Ama, nuk e di, ndryshe, në faqë të ndërpres, ndryshe nga Shqipëria paga luftës, si funksionoj atje pagesa, ditë pak në që është dhënë në gogjam bështete nga në qeverisë për individë gjatë mbylljes? Ka pasur disa pako të realizuara nga qeveria, mes cilave janë përkrahur bizneset për mes përkrahjes direkte të pagesës së punëtorëve në njërën nga pakot, dhe më pas ka pasur edhe stimulim të sektorit më të prekur, e cili është sektori turizmit dhe hotelerisë, ose gastronomisë turistike. Në këtë formë janë dhuruar vouchere të ndryshëm, janë dhuruar përkrahje për këto biznese e kështu me radhë, por ajo është e gjitha larg nga mundësitë cilat i ka ofruar tregu në vitet para prake, për këtë shkak për kompaninë cilët kam pasur qarkullim më stabil, kjo periudhë është sfiduese,
kushte për kompanitë cilët nuk kanë pasur një stabilitet në tek, kjo periudhë ka rezultuar në dështimin total. Berton, në projeksionet më të mira, në skenarat më të mirë të ekonomisëve ndërkombëtare, kur, ok, nëse vaksina ecë me ritmin që po shohim, kur pritet kemi një jo ringritje, por le të themi një hap pozitiv të ekonomisë? Botërore, natyrisht, por ne na intereson rajoni jon dhe shqiptarët, por me këto ritme si shihet? Po, fillimisht efektet e para të rigjerimit mendoj që ka filluar të shihet në shtetet e perëndim, për shkak të fillimisht ardhjes në treg të vaksinës dhe së dyti krijimit të planit tashmë post pandemik. Proces i cili do të marrë kohë, edhe mendoj që tani edhe me ardhjen e vaksinës në treg vinë në sipërfaqe edhe pabarazitë në mes shteteve, do të vërejmë që edhe rigjerimi ekonomik edhe kthimi në një stabilitet të si ai më parshmi do të jetë shumë i ndryshëm për shtetet e ndryshme. Shohim se disa shtete vetëse kanë filluar distribuimin masiv të vaksinave. Me qenë e veriut, Berton, me qenë e vaksina, si është procesi ka nisur, keni marrë më duket, nga Sputnik apo jo? Vaksina? Për momentin ka disa premtime, planifikime, edhe përgatitje të pajisjeve. A, si konkrete? Pra frigoriferet, janë përgati frigoriferet. Po, diçka konkrete në masë të madhe nuk ka. Ka një pjesë të dozave të vaksinës cilët janë dhuruar nga shteti i Serbisë, por mendoj që ajo nuk është as e mjaftueshme dhe as mjaftueshëm relevante për të vaksinuar pjesë konsiderueshme të popullsisë. Gjithsesi, prioriteti i strategjia kombëtare është e vendosur, do me thënë është strategjia shtetërore në falë, e cila do të vaksinoj së pari punëtorët në sektorin e shëndetësisë, më pas të gjithë në moshën mbi 80 vjetë, pastaj mbi 70 e kështu me radhë, por mungesa e vaksinave është realitet evident për te premtimeve dhe diskutimeve të vazhdueshme. Përton, më kam një pytje të fundit për atër që farëndodhi në Shkup me rasin e Almirit Vogël, protestat, por ashtu dhe gjyqi për shqiptarët. Çfarë janë këto protestat dhe si po paraqitet situata? Ka ende tension? Realisht, tensioni dhe paknajtësia në sistemin e drejtësisë janë evidente dhe ekzistojnë. Për shkak të mos zbardhje dhe mos transparencës e proceseve gjyqësore, dhe mbi gjitha këto verdikte, kjo mungese e transparencës dhe mungese e paraqitjes adekuate të gjitha komponentve të vlerësimit gjyqësor, ka lënë hapësirë për paknajtësi të madhe dhe revolt e cila është manifestuar përmes protestave, si që ishte rasti në ditët e fundit në Shku. Në anën tjetër kemi qeverin që, ose partin më të madhe Maqedonasë që po qeveris tani, e cila erdi mes tjerash në pushtet me premtimin dhe me fjalit, themi populiste, se disa nga proceset konkrete ka shumë gjasë që t'jenë të montuara ose janë të montuara si pas tyre, të cilat tashmë rezultojnë në protestat të tila, përshkak se dim që partit politike konkurojnë për ekzekutiv dhe nuk kanë dorë në proceset gjyqësore, dhe si rezultat i saj tashmë elektorati thirret në këto deklarata nga paso kohe lideri opozitës, sot kryeministri Zaev, dhe kërkon që llogari ose reagimet të pushtetit ose përfshirje të pushtetit në këto gjykime. Do të thonë është krijuar një pritshmëri e caktuar dhe tashmë populli vetëm e manifeston atë paknesi. Komandant Berton Zejneli, falenderit shumë. Përdoret termin komandant, jo pa qëllim, sepse këtë term përdoret për gjithë ata që kanë luftuar dhe kanë bërë
luftra dhe kanë mbrojtur vendin. Padyshim duhet i njohim meritat atyre, por është ky brez i ri si puna jote dhe shumë të tjerë në Kosovë, në Shqipëri, por dhe shqiptarë malizi, të cilët janë e ardhmja e këtij rajoni dhe armia e shqiptarëve, kështu që padyshim që ju duhet mbështetur në mënyrë që të kemi një të ardhmë më të mirë. Mos kemi më përdorime termave komandant pa dogan, pa limit, pa ashtu. Kështu që edhe një herë të vlerësoj shumë, faleminderit. Uroj që pas shumë vite të shoh në politikën e Maqedonisë së Veriut por edhe Shqipërisë, sepse njerëz të rinj dhe me kaq ambicie na duan. Faleminderit edhe një herë, uroj shumë suksese dhe punë të mbar. Faleminderit gjithashtu, punë të mbar dhe ditë të mbar. Thank you.